Dhe e dita, a është falur namazi i xhenazës pejgamberit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? A është fal namazi i xhenazës? A është fal? A është fal? Po, çao. Transmetimet e sakta tregojnë se i është fal namazi i xhenazës Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E aq shumë njerëz që kanë fal xhenazën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, saqë trupi i tij ka qëndruar ditë derisa gjithë njerëzit i janë fal sallallahu alaihi wasallam. Dhe sa njerëzit e kanë falë gjenazën Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. E si jo, kura i në kam su neve se duhet që muslimonit me a falë gjenazën. E ligjë thot, nëse vjen një ligjë për imetin është ligjë dhe për Muhammedin, dhe njësa të bja argumentit që e përjashton. E nëse vjen një ligjë për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, është ligjë dhe për imetin e ti, dhe njësa të bja argument tjetër që i përjashton. Ka transmetimet sakta.